Në radhë të parë faleminderit të gjithë të pranishmëve për këtë ditë të shënuar, ku sot kanë zbritur nga kupa qiellore princi i polifonisë shqiptare, Lefteri, bashkë me Vangjelin, me Qirjako Balën, me Jako Mërkurin e shumë e shumë të tjerë që sot janë në amshim. Pika më kulmore e këtij grupi polifonik të Pilut është i madhi Lefter Çipa. Ngado që të dridhemi, sido që të bëhet, ajo është pika më kulmore. Unë dhe atje që jam në emigracion prej 30 vjetësh, mundohem që të ruaj kulturën, folklorin tonë të bukur piluriot, po dhe atij shqiptar në përgjithësi. Dhe unë i kam dedikuar një poezi të shkurtër Lefterit këtij gjiganti folklorik, të cilën do mundohem që t'ua interpretoj. Sa me mall e dashuri do të shkruaj këtë herë, do të derdh vargjet flori për poetin tonë Lefter. Poet me zemër të madhe, që i shkrove Shqipërisë, ngrite një kala të madhe në kalanë e poezisë. Ujë burimi, pena jote, pena jote u bë shpatë, o poet i piluriotëve, bëre një epokë të artë. Me vështrim fisnik shqiponje, dy zullufe poshtë ballit, tradhëtitë kurrë s'i afroje, o poeti i malit. Brezat që do të vinë, do kenë me se të mburen, do të thonë, Lefteri ynë, si flamur para do tundet. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Dhe dua të sjell një motiv tjetër.